Mërëmëngjesitë të ndërrua shikojës jeni medicion e lajmeve të orës 9 në të në RTK. Forcat ruse kanë marë kontrolin e qytetit Kersonit, son zyrtarët lokale, kjo është qyteti parë mëj madh Ukrajinas, që është pushtuar që nga fillimi luftimeve, ndërka që në një përdetsim të fundit, Ushtria Ukrajines ka pohuar se forësat ruse mbetën të pasukseshme në drejtimet që synojnë dhe se qyteti jugor i Maripollit mbetet në duartë Ukrajines. Dersa agimi zbarë në ditën e tete pushtimi të rësë të Ukrajinës, forcat ruse kanë marë kontrolën e qytetit port këq jugor të Kersonit, të zyrtarët lokal, është qyteti i pari madhë Ukrajinës që është pushtuar që nga filimi i luftës. Në orët e fundit, shpërthimet të forta kanë të rënditur Kjevin dhe qytetet të tjera, me pamje që të regojnë shumë zjarë që ndëriqan qjelen e natës në krej Por një zyrtar mbrojtës Amerikanë e thotë se një kolon masive me automjetë ushtarake ruse pran Kjevit ka ngecur përshka këtë mungesës e karburantit dhe ushtet ushimit. Prezidenti Volodomir Zelenski ka publikuar NATO në një video duke lafdru argudzimin e qytetarve në mbrojtjen e vendit të tyre. Një hetim bikrimet e mundshme të luftës në Ukrajin është njësur nga gjykata penale ndërkomtare në hag kundrejt Rusis. Më shumë se një milion njerës janë larguar tani nga Ukraina që nga filimi pushtimit, thotë të këbë, me numën i li cili është në rritje të shpejt. Rusia ka paranuar për her të parë se ka marë viktima ushtarake gjatë sulmit të saj në Ukrajin, me 498 trupa të vrarë dhe 1597 tjerë të plagosur. Ndërka që protestat kundër luftës vazhdojnë në shëmë Petersburg pavarësisht arestimeve masive. Demonstruesit sfidues rus kanë dalë edhe njëherë në rrugët e shëmë Petersburgut, qyteti i lindjes së prezidentit Vladimir Putin për të protestuar kunder pushtimit të Ukrajinës. Ashtu si ditët e më pashme, ata u pritën me pranitë të madhe të policis, oficiarët kunder të razirave të cilët shpërndan dhonë shëmë protestuesit dhe arrestuan djetrat të tjerë. Qindra demonstrues janë arrestuar gjatë ditëve të fundit. Vala e reje protestuës vë erdi pasi opozitari i burgosur i Kremlinit, Aleksej Navalni, bërë i thirje për mitingje të përgjithshme kundër sulmit ushtarak, duke thënë se Rusia nuk duhet të jetë një komp frikacakësh. Sekretari Amerikani i shtetit Anthony Blinken tha se Washingtoni ja ka bërë të qartë Kjevit se do t'i mbështes për pjekjet e ti rëzgjidhje diplomatike me Rusin, por a i shtoj se rruga diplomatike do t'ishte vështir pa ullje të tensioneve ushtarake. Në një koment drejtuar popullit Rus, Blinken tha se shtetet e bashkuara e dinin se shumë prej Rusve nuk më bështet vendimin e presidentit Putin për të sulmuar Ukrajinën. Si pas ti, shtetet e bashkuara po punojnë për të mbështetur vendet që ndodhen në vijen e partë të frontit, me styre Polonin, Moldavin, Rumanin dhe Slovak. E lufta në Ukrajin ka detyruar më shumë se 1.7 milion persona të largohen nga shtëpit e tyre. Në bëj 700.000 Ukrajinas kërkuan strehim në shtetet fëqinje, ndërko BEA dhe agjensit humanitare parelemrojnë se së shpeti Evropa do të mund të balafaqot me një katastrof humanitare. Raportuesja për Kosovë në Parlamentin Evropian, Viola Von Kramon, po zhvillon vizit zyrtare në Kosovë. Ajo do të takot me krye parlamentarin Gleu Konjuf, sa Dje Kramon është pritur nga shefja e diplomacisë kosovare Donika Gërvala, me të cilën ka diskutuar mbi tema aktuale me theks të veçan për situatën në Ukrajin. Gërvala të për kushtimin e Kosovës për tim brojtur vlerate për bashkëtat demokratike evropiane, duke ju bashkuar bëjes dhe shëbë asë për vendosjen e sankcioneve ekonomike dhe financiare ndaj i Rusis. Vendimin për të mirë pritur gazetarët Ukrajinas në përmjet bashkëpunimit me Federatën Evropiane të gazetarve dhe Qendrën Evropiane për Lirit të Medjes dhe Shtybit dhe për t'ju ofruar mbështetje financiare. Pas vizitës në Turqi, presidenti a Kosovës Gjosa Osmani ka vazhduar një vizit tjetër në Maltë. Atje ajo është pritur me nderime shtetrore nga presidenti Maltes, Georgi Vela, të cilin e ka falenderuar për mbërshtetjën e vazhdueshme për Kosovën dhe të ardhme e saj në bëje. Osmani e ka cilësuar të nevojshëm pranimin e Kosovës në bëhe si një parakusht për pace dhe stabilitet në Evropë. Në këtë takim, ajo ka kërkuar që Malta të mbështes edhe mëtej Kosovë në procesin e antarësimit në organizatat ndërkomtare. E deputetet e kuvendi do të mblidhe në seans plenare ku fillemish do të jenë deklarimet jeshtë të rendit të ditës për të vazhduar më pas me pyetjet parlamentare. Në rendite do tjetë edhe shqyrtimi i dyti projekt ligjit për ndryshimin dhe plotësimin për administrimin e pasurisë sekuestruar dhe konfiskuar. Po ashtu do të shqyrtoz vendimi qeverisë për vazhdimin e masave emergjente në furnizimin e energjisë. Të ndërrua shikua si shte kjo e tëra për këtë edicion të lajmeve, për këto dhe zhvillimet të tjera të ditës, ju njohim në edicionin e orës njëmdjet. Dërja tërë, miru pafshim.